Për të 11-in vit në fshatin Art është organizuar festa e verës e cila ka mbledhur të gjithë prodhuesit jo vetëm të Vlorës, por edhe nga zonat e tjera të vendit për të promovuar produktet e tyre. Veç promovimit të llojeve të ndryshme të verorave, qëllimi i festës është dhe nxitja e shtimit të vreshtave. Kryebashkiaku Dritan Leli pohon se kjo traditë do të vazhdojë, ndërsa premton se investimet në NAR do të rriten për ta bërë atë një zonë më atraktive. Duke u nisur me projektin që ne duam të zhvillojmë në këtë mandat të këtyre 4 viteve që sapo kemi filluar për restaurimin e qendrës së fshatrave, kur sigurisht Narta dhe Zvërneci janë pjesë e paketës së 100 fshatrave, për t'i shndëruar në vende ku të gjithë ata që vizitojnë Vlorën të kenë dëshirën për të ardhur ashtu siç vinë dhe pa i këshilluar ne. Edhe vetë prodhuesit i vlerësojnë aktivitetet të tilla si shumë të rëndësishme. Është vërtet një vlerë për të admiruar. Unë kultivoj tek në Dukat dhe do ta zhvilloj edhe më tej. Është një verë shumë pikante e pëlqyeshme, jo vetëm nga shqiptarët, por edhe nga të huaj. Ky eveniment është organizuar për të prezantuar më tepër verat autoktone. Normalisht ka interes, është rritur interesi me vitet, nga sa herë kalojnë vitet, normalisht interesi rritet më tepër nga publiku edhe shqiptar, po që shumë të interesuar për varietetet autoktone janë turistët. Ndërsa për qytetarët, kjo fest i jep më shumë jetë zonës. Gjë e parë na mbush fshati me njerëz, se ishim bosh, të bëhet më shpesh, të shikojmë njerëz, jo për ndonjë gjë, për asgjë tjetër. Pa tjetër që janë të domosdoshme, më vjen mirë që kanë filluar dhe në Nartë si në disa fshatat të tjera, më bëhet qefi që por i ngjallet tradita jonë kulturore shqiptare. Përveç verorave, banorët e zonës kanë promovuar edhe gatime tradicionale dhe pije të tjera.